Kandidati i Partisë Socialiste për deputet në qarkun e Vlorës Ardit Bido është ndalur në një takim në Bamatat të Delvinës. Bido ka shpalosur programin e Partisë Socialiste, si dhe ka kërkuar votën nga banorët. Ai tha se do të qëndrojë në krah banorëve dhe do të trokas në çdo derë të institucioneve. Bido theksoi se kërkon mbështetjen e banorëve në maksimum e votë. Deputeti Delvinës në parlament. Nëse këtu nuk kuptojmë që vota nuk është lidhjet e mia personale, hamo hajde dhe ti ma jep votë ta kalojmë, po vota është përfaqësim. Dhe Bamatati Delvinës i duhet përfaqësim. I duhet të përmendet në parlament, i duhet të trokite në institucione, i duhet të qëndrohet në krah. Kështu që në këto 7 ditë unë sfidën time po e bëj. Sfidën time unë po e bëj. Kjo është sfida juaj dhe jo e imja, është sfida juaj që fshatshë këtu të votohet masivisht. Nëse doni Bamatatin 100%, Partia Socialiste, Edi Rama. Kandidati i Partisë Socialiste për deputet në qarkun e Vlorës Ardit Bido u ndal edhe në Shën Vasil. Ai tha se në këtë fshat kanë ardhur shumë dhe kanë folur, por theksoi se ai është i vetmi që ka dhënë kontributin e tij për reformën territoriale. Bido tha se nëse e doni Shën Vasilin, tregojeni me votë. Ai theksoi se do të vijojë të Këmbgul që Nivica dhe Shën Vasili të jenë pjesë e Bashkisë së Sarandës. Më keni, kam folur kur s'ka pas asnjë interes, jam i vetmi që keni garanci që do flas. Po vazhduat që të votoni PD-n ose koti, që s'do t'ju zgjidhë asgjë. Apo brenda listës së kandidatëve, kandidatë të tjerë të PS-s që s'do t'ju zgjidhin asgjë, mirë t'ju bëhet. Nëse e doni Shën Vasilin, tregojeni dhe në votë te i vetmi person që ka folur kur s'ka pas asnjë interes. Ka prap reformë territoriale, prap jam pjesë e grupit punës, është fushë ekspertize imja, nuk vete si më marrin se jam ekspert i fushës, prap do Këmbgul që Nivica dhe Shën Vasili të jenë pjesë Bashkisë Sarandë. Këtë herë me mandat deputeti i ari. Ose Nivica nuk më jep votën, s'do merre me Nivica. Nëse Shën Vasili s'më jep votën, s'do merre me Shën Vasili. Pse? Se duhet ta meriton.